për këtë zonën e syve dhe mollzave, që e kishim merat. Një ushtrim që mund ta praktikojmë të gjithë. Mund ta praktikojmë tu, okay. Unë po mendoj për edhe mund ta provojmë nëse doni. Ne jemi me make-up, po që mos na e prishet dhe make-upin dhe është shumë normalisht ushtrimet e face yogës janë thjeshta dhe mund bëhen thjesht, e vetmja gjë që do na duhet do ishte një pasqyrë, po është okay. Dy gishtet i vendosim në këndin 40 tek rë, tek linja e flokëve në kënd 45 gradë me këndin e syrit. Kaq është numër ndonjëherë. Po gjithmonë trupi duhet të jetë i drejtë në fakt, postura duhet të jetë e drejtë. S'orienton të nga flokët unë. Okej. Okay. Tetëm. Tetëm. Okej. Dhe ideja është na të rrihet pjesa e poshtme e syrit. Duart i të rreqim lehtasin në drejtim të kurorës së kokës. Si kinez, kështu. Po, pak a shumë ashtu. Do të thënë ngrem syrin dhe bëjmë squinting ose picërim të syrit 10 herë me ngadalë. Në nëse do të shikoni mua, do shikoni që un lëviz vetëm pjesën e poshtme të syrit normalisht. Mu duk sikur na vë love story në story. Dhe këtë, ndërkohë që marrim frymë dhe nxjerrim frymë normalisht me hum, me qetësi. Nga dalë, si kur shofim një gjë shumë largë, në horizont që s'po e dalojmë do. Mua, unë s'po e ndjesë. E bëjmë 10 herë. Po, duhet për 10 herë. 10 herë. Dhe po duhet vendosur ka një gjë. Gishta duhet vendosur në pozicionin e duhur që duhet të tërhiqet pak. Që të tërhiqet pjesa e poshtme dhe kjo na ndihmon shumë për reduktimin e rrudhave që quhen këmbët e patës. Po. Ja, do ta nuk do të shkuar ky ushtrim. Pra, 10 herë të rrish të rreq bishat e syve dhe picëron syt 10 herë. Dhe këto sa herë nga 10? Domethënë ca raunde 3 herë. 3 herë me nga 10. Dhe këto mund ta bësh një herë në mëngjes dhe një herë në darkë. Dhe je këtu. Çdo ditë. Por kuptohet që ashtu si në palestër, që ti nuk shkon vetëm për stërvitur muskujt e duarve, vetëm një lloj muskuli. Edhe face yoga kërkon që në 10 minuta të kapësh disa muskuj, mbasi e ngro pak fytyrën, fillon i kap muskujt shumë pak me radhë dhe me 10 minuta në ditë është okay. Nëse këtë e bën në mëngjes dhe në darkë, është akoma më mirë. Bukur, ja, do ta e mësuam këtë. Mund duk i thjeshtë, kam përshtypjen edhe po i aplikushëm letësisht. Bledi, je ndjerë ndonjëherë paragjykuar me ato ndërhyrje që ke bërë vetë si djatë? Mua s'më të një gjithë, anisë shtonë nga mbra pa krave, punë të tyre, nuk më... Në rrugë sot s'kemi asë mundësi të esni shumë në këmë, me makinë... Jo, madje për kundra zi, unë në rrete sociale që i kam darë dhe i kam darë gjithmonë. Po, ndërhyrët, madje kam bërë dhe emisione për YouTube ku si arojnë gjërë gjatë, të gjitha efektet pozitive dhe negative, kam patur thjesht kuriozitet njerëzit për të më pyetur edhe meshkuj, edhe vajza, të cilën kam pyetur sa kushton, ku e bëre, se kam përshtypjen, jo kam përshtypjen, po sigurisht si në çdo ndërhyrje tjetër, ka rëndësi kush ta bën dhe çfarë materiali përdor. Ajo bën diferencë mes të dy. Bën patjetër diferencën dhe kanë dashur të bëjë. Sepse mund të jap një shërbim super të mirë, por nga ana tjetër mund të shkatrojë, mund të shkatrojë karrierën nga njëra. Nëse fillerat që kapin për shembull këtë të lotit, kanalin e lotit e kështu me radhë. Më rrezikshëm pak janë fillerat e hundës, por që deri në verbëri. Fillerat e hundës, pse dhe në hund vendosen fillera? Po. Për të ndryshuar formën. Për të ndryshuar formën. Në fakt jo çdo hund mund të bëhet me filler. Luhet shpeshherë me pjesën e kurrizit të hundës për të mbushur këtë zonën këtu ose që nuk rriten disi ndërhyrje. Do të bësh ndonjë ndërhyrje tjetër? Flet. Deri tani deri te botoksi, unë nuk do bëj asnjë kur, edhe këtë e kam shumë bindur tani kur mos thuaj kur si thon, po. Nuk do bëj asnjë lloj ndërhyrje që mua më tjetër son, se s'kam të nevojë, domethënë, kam përshtypjen s'kam keq. Jo, ti s'ke nevojë fare, prandaj të them, edhe këto që bën ndoshta se kishte nevojë, po gjithsesi. Jo, botoksi, botoksi prap, nuk të pije në sy. Domethënë ne kemi mësuar, kemi kuptuar që ti bën vetëm se ke rrëfyer ti. Po të mos e kishte thënë askujt do të kishte shkuar ndërmend që ti do bëj ndryshim. Ndukues mimike, edukon disi mimikën e tij për mos qenë shumë ekspresiv. Dhe nga momenti që ti e bën në doza të vogla, rrall, rrudhat do i kesh përsëri, por nuk krijohen me atë lloj force dhe nuk janë kanale, nuk janë rrudha statike, janë vetëm rrudha në dinamizëm kur ti habitesh. Ti fillon edhe i kontrollon pastaj kur pasi ke bërë dy tre. Artemisa edhe njëherë sepse ti je e bukur, sot na flet për të bukur, merresh me të bukurën edhe në bizneset e tua, po jo, promovon gjithmonë të bukurën. Disa këshilla edhe njëherë mirëmbajtje.